Gjëja ma e vështirë është kur mu ka myt qika dhe vetë kur i mba për atë qenë. Sa kohë të desht me marrë veten? S'un jam të marrë hiq. Mungesa e qikës është shumë, ta kom pas çka dush. Priteshin edhe me tregu edhe policia. Ja është gjallë, ja është gjallë, ja nej, ja knej, ja kështu. Erdhe sapi mas një 2 dite tha njalla ka ndrru jetë. Në ato kom pas hem vajzë edhe çka dush. Te dikon. Pse deri dikon? Pse Kush ta ka prish? Ja, vetë jam asisoj që jam pak pa qefe tani qështu. Cila është gjëja më e bukur një që të ka ndodhur? Vallahi, gjëja ma e bukur është veç fëmijën kur i kemi pas. Asi gjë tjetër. E gjëja më e vështirë? Gjëja ma e vështirë është kur mu ka myt qika dhe vetë kur i mba për atë qenë. Këto, Kur të ka myt qika, tha? Si ka qenë aksident? Vjeqar aksident, po. Itali. Ngushllime për vajzën. Faleminderit. Që sa kohë? 11 viteve që bon, 27 dhjetor që shkoj, 11 vite. Jetë në Itali. Një qonë ma ka loni nip, shkoj të ai shpesh, qështu, që kaq. Sa kohë të desht me marrë veten? Si e S'un jam të marrë hiq. Aja ka ardhë ashtu, aja. Vetë jam ba për atë qenë pi zemrës, pej ta në të zeza që shtu to, asi edhe kë marrë dhe qëtu. Së punë me marrë, veç nështë palë. Shnash. A keni fëmijë tjerë? Po i kam edhe tre djemë. Edhe tre tjerë. A i ke afër vetes? Po, djemë shumë mirë i kam edhe i kam afër vetes, ato krejt, po mungesa është. Mungesa qikës është shumë. Ta kom pas çka dush. E ke pas vetëm një vajzë? Vetëm një. Vetëm një. Në Itali ka jetuar, po? Ja, o konë të, si fillim o konë të shku në Itali, po tani ka ardhe sopin komunikacion, kanë bo ndeshje, është. Si e more vesh lajmin? Zërë për me përshkru, vëllai, zërë është me përshkru. Se në dëgjova në pak a shumë pas, së më tregojshin, shkovan, se ku pas martu me në Talinoc. Vazën shkova nena, priteshin edhe me tregu edhe policia. Ja është gjallë, ja është gjallë, ja nej, ja knej, ja kështu. Erdhe sapi mas një 2 dite tha njalla ka ndrru jetë. Po shumë, shumë zërë me përshkru, s'disha tha. Thonë që vajzat janë për prind, ma shumë se Nuk ka më të bukura hiq. Në ato kom pas hem vajzë edhe shka dush. Edhe më falë se shumë emocionohna kur ta si. Pa problem, ka është bukur. Nusën e madhe kam, E, do si mirë shumë, pashat shtati se shtati kam, e teta është nusja djallit tem, fëmija jemi ma i vogli, edhe me reja. Në dofsha, më doftë Zoti, qështu, po shumë e du, shumë na don, shumë na respekton, pi morëm tujat, nëse një vjehrë, një vjehrë, që se respekton, si kur naj evladin e vet, unë i fajsjoj krejt vjerrin. Nusën e kam gati që 10 vjet, bashkë me to jam, bashkë me jetoj, s'di krenari më të mirë. Gjëja më e bukur që të ka ndodhur në jetë, sa harron kurrë. Gjoja më e bukur, kur më kanë lind vajzat, lumturia jeme është. A janë vajzat, a djem për Vajzat i prind? kanë përpara, vajzat janë po për mua edhe djemt. Edhe djemt. Dikush gjitha anën ma shumë Do ka me prind. thonë shumë mirë, jam që shtojnë me thmi, s'dima krenari më të mirë. E me nuse, a A jetoj me me ty? nuse, a janë veç nusën e madhe kam. E, do si Mirë qikën shumë, tënde. pashat shtati se shtati kam, e teta është nusja djallit tem. Fëmija jemi ma i vogli, A, se edhe do, me si reja. ka, Në dofsha, më doftë Zoti. Qështu, po, shumë e du, shumë na don, shumë na respekton. Jo me nuse, ka tre fëmijë, një vajzë, dy djem. Mi do është atjerat nuse njëjtë. Valla, na shti duhet njëjtë, duhet me konë qështu një mirë që qënë për të modhën, a? Moj, kur ti kam djemt edhe nusja duhet me konë. Me tu me vjerri, çka kam vjerra që s'po dojnë E vallaj, qëre tashe, na pi morëm tujat, nëse një vjehrë, një vjehrë, që se respekton, si kur naj evladin e vet, unë i fajsjoj krejt vjerrin. Se do të me konë vjerrit mirë, po edhe ato tani janë të mira. Se gjithmonë bjalën foj nuse, Jo, ato s'po valla, jo, dojnë. valla, mos t'ja lo nusë veç, unë nusën e kam gati që 10 vjet, bashkë me to jam, bashkë me jetoj, s'di krenari më të mirë. Si, A menen që parja ta zgjidhim të rina, ti jo, jo, vetëm familja, jo, porja së kur gjë, porja letër. Sot e ki nesër s'e ki, por ja sen se është familja me rëndësi. A prish luksi? Familja. Heq motra eme, familja është gjithçka. Gjithçka, jeta e lumtur, por ja sen se është, pasunia sen s'është, sot e ki nesër s'e ki. Ishallah veç bohet mirë ky shtet, ishallah E për shtet, që po mendon për shtet? Kjo qeveri, që ka? Da, ishallah bohet mirë. Ishallah bohet mirë. për këtë qeveri? Pa ty be s'po di qa me thonë se s'po jetoj këtu. Ku jeton? Jashtë, jo. Jashtë, ja. Ta, që sa ku je në Zvicër? A, jem që 34 vjetë. 34 vite. E, qysh ke shku pse shkove? A, pa, atëherë në atë kjo kam një krej kanë shku, ko një jeta me, me letë edhe unë i kam me burre me... E, a ke menu një herë marrë me jetu në vendin tënd? A, vëlla ju, se kanë lind atje katër fëmi, jetë e mirë, edhe këtu po vi shpinë e mirë, jetë e mirë. E ty shpesha jetën, pra? A, mirë, për ne mirë është, po dhe për këta ishallah bohet mirë. Edhe për këta ishallah bohet mirë, hajtë, faleminderit, kaloni mirë. Kum pas probleme me miq, gruaja i dashti vllaznijën, tha unë tha po i du vllaznijën, nesër tha me bo me nol diçka tha ti m'len caka, që 13 vjet asnjë fëmijë s'e kam pa. Ma i keq dam që me do pi 5 fëmijëve ku ki në botë. Primt e mi s'mi ka dasht ajo, me pas ngu unë, me pas qit babën pi shpije, nanën pi shpije, mu pas do pi motrës e pi krejtve familjes teme, e mi mor ato pasuninë çka e kum pas ata, pak e shumë që ajo çka kon, E mi shite me ra në Maqedoni ajo unë sot isha me të. Po po unë s'e gjuj babën e nonën për një për një pjesë të gruas. Baba i keq, baba po po s'ket, vallahi nëse jo të i ka lip uja, se di çka i ka lip e i kish ra në tavë. Nuse jote i ka ra nënës? Po në tavë. A je martu vëlla jem? Jo. Pse? Po nuk më nuk më dash me marrë në qafë kërkan se po shihet se çfarë jeta a këtu. Kur ta merrsh robin e me çu në shtëpi, duhesh me pasën rrogën, duhesh me pas senet, me e rujtën, e me këshir gruën se gruaja nuk vjen për, po du me thonë, për zidat e shtëpisë, ai vjen për një burrë domaqin. Fakt. Edhe tash, në bazë rrogave, në bazë seneve, jam të po edhe shumë të ri që thojnë s'martohemi. Pse? Po me të vërtetë se s'kan ka martohen ato, vëlla mirë se duhet me pas buxhet. A je kon i martu nëherë? Jam kon. Pse se si, pse u do vëlla jem? Çka të boni vaki që u do? U do më arsye që ajo, na, na ra një arsye. Mos, jo ka printe, ka gruja, gruja në kom pas mirë, po kom pas probleme me miq, kom pas me arsye, për që ta jam da. Me miq, të sherri Po, me miqve. miq. Çka Sherri. bën vëlla miq që s'la rahat. Tash, me hi temave, çka Pika bën... shkurta. Pika shkurta, shkurt e shqip, pajtim nuk kemi pas në mes veti, gruja i dashti vllaznijën, tha unë e tha, po i du vllaznijën, nesër tha me bo me nol diçka, tha, ti m'len sakak, thash nuk është e vërtet se me 5.000 nuk lihet në sakak, Me tha po, 5.000? po, nuk po du, u kri, tha unë po du me kone lirë, po du me shku, po du me hec, thash ditën e mirë, merri fëmijët. Dhe fëmijët ja dhe. Po, po, A i kisha sot fëmijët? jo që 13 vjet asnjë fëmijë s'e kam pa. Pse? Nuk, po i ka komandu, i ka morë kogjat, asi, si ka qitë në Gjermani, njerë pak një qikë nisi me folë me mue, e po që po folë ajo me mue, e ndaloj. Tjetrën.